Tomo Kurën ora 16:00, vllaznia do të zbres në stadiumin Liri Ballabani të Burrelit për të luajtur ndeshjen e parë të turit të parë të Kupës së Shqipërisë, ndërkohë që në fundjavë ditën e diel do të luajë përsëri përballë Burrelit në këtë fushë, por këtë radhë për kampionat. Dy ndeshje që kanë këndvështrime të ndryshme njëra me tjetrën, ku për të parën atë të Somërkurës ka vend për të diskutuar kualifikimin në ndeshjen e dytë që luhet në Shkodër, ndërsa për atë të kampionatit nuk ka vend për nënvlerësim, sepse kërkohet patjetër rezultat pozitiv. Megjithatë, për teknikun Hasan Lika, që të dyja ndeshjet kanë rëndësinë e tyre, ndaj edhe pse në opinionin sportiv ka pasur zëra që në takimin e kupës, formacioni kuqeblu do të ishte më të rritë në fushën e lojës, stafi teknik ka vendosur që të luhet me formacionin më të mirë edhe në ndeshjen e kupës. Një gjë e tillë është parë konkretisht edhe në seancën stërvitore të paraditës së martë, ku tekniku Hasan Lika është parë të punojë prej së afërmi me titullarët e formacionit të parë. Nga sa bëhet e ditur, për këtë javë në dy përballjet me Burrelin, vllaznia ka në dispozicion edhe futbollistë të tjerë cilësor që kanë munguar në javën e parë të kampionatit. Ndër to veçohet shtatlarti Renato Malota, i cili pritet të aktivizohet në qendër të mbrojtjes për krah rumunit Dani Ignat, ndërkohë që edhe mbrojtësi tjetër Zeçja, i cili në javën e parë mungoi për arsye dokumentacioni, tashmë është pjesë e skuadrës. Burime zyrtare pranë klubit të futbollit Vllaznia bëjnë të ditur se për sfidën e Kupës së Shqipërisë së ditës së mërkur, skuadra do të udhtojë brenda ditës, por me një ndryshim që ajo pritet të mbërri disa orë përpara ndeshjes në Burrel, ku edhe do të pushojë në një nga hotelet e këtij qyteti, ndërkohë që për ballafaçimin e së dielës për kampionat është vendosur të udhtohet një ditë përpara ndeshjes. Gjithnjë për Kupën e Shqipërisë, për turin e parë, skuadra tjetër e Qarkut Shkodër, Veleçiku i Kuplikut do të luajë brenda duke pritur në orën 16:00 të së mërkurës Skënderbeu në Korçës, një ndeshje kjo që pritet me interes nga ana e tifozërisë koplikase.